Ce-a făcut? Fimi, se pare un duat është prej një konsiderat për ty për atë intervjist të mrekullushme që more me iqë zëvënsin e NATO-s Gjemi Shi. Është, duhet themi disa fjalë edhe mes kolegësh kur arrin dhe bën punë të mira, është një nga gjithë dhe nga intervjistat më të mira të këtyre ditëve për krizën në veri të Kosovës. Shumë faleminderit që fogu, e thën nga ty e marr 10 fish kompliment, këtë që sa po thënë. Dhe ai në çdo fjali dha një lajm. Unë ndoj që ve shumë mëndje, është personalitet i mirë nësishëm që është intervistuar këto ditë, dhe nëse, jo nëse e vutre, po e vutre që ai nuk ishte i prerë, ai nuk ishte bardhezi. Dhe kjo është rëndësia gjithasaj që pëndodhë në Kosovë. Jam shumë i gëzuar që bën fund media shqiptare mori një person që nuk është i ndarë ose me Albin Kurtin ose pro ose kundër, që në këtë ditë për i të vërtet që janë pozicionuar thimi në mënyrë të tillë që duhet të jenë partizan, sikur janë zgjedhje parlamentare apo zgjedhje kryeministri. Në fakt është një çështje madhore, kombëtare, që nuk gjen fjalë që pse arriti deri aty. Po unë për këtë me vërtet të përgëzoj. Faleminderit që e vërsoj shumë.